pas një kontroll dhe kjo ka sjellë pa përgjegjësi edhe të qytetarë, por shpresoj që dalë nga dalë do ndihmoj kjo edhe që të rritet përgjegjësia, të rritet faturimet, të rriten obligimet qytetare, po edhe të përsejmë një energji, po edhe njerët po të potencoj se energjin të cilin ne e shfrytëzojmë është nga thëngjilli është pasuri E qartë. e fëmijëve dhe farmën. Ndërkohë, zotë Sadiku, a ka aparate mjaftueshme për shembull komuna e Mitrovicës së Veriut, siç ka thënë ministri Muratir, pra 6.5 milionë euro që të paguajë këtë vit. A ka suficient, a ka para që i kanë tepruar komunës me të cilat mund ta paguajë këtë shumë? Nuk buxheti i komunës veriore dikon bëri në natë shifër që po përmendim, mirë po e në disa argjime të cilat edhe në disa projekte të mbetur edhe në projekte të cilat presin, po shpresoj që një pjesë e mendoj e buxhetit do ndahet edhe definitivisht ky buxhet është më mirë të shkojë në shërbim qytetarëve dhe kjo së fundit që definitivisht të hyjnë ngadalë në atë idenë që duhet të mësojmë të paguim edhe ne, po pra po flasë në atë edhe njerë të potencoj, po ndihemi si qytetarë dhe me idea e iniciativës qytetare ka qenë të trajtojmë të barabartë. Pra kjo për marë si një, po mendoj, një piesë ku na trajtojmë barabartë edhe normal obligimet jenë të obliguun, po presim edhe feedbackun, presim edhe nga qeveria që të na trajtoj barabart të fillohet me këto projekte të cilat janë veç të stabilizuara me energji të ripërtitshme, me izolime, me ndihma qytetarve që të gjejnë mënyra edhe me rrymë alternative gjëra tjera dhe të kthejmë normalitetin. Ishte se ari që mirë dhe një gjë. A du të kalajnë apo ko vend komunal një gjë e tillë, pra një pagesë e tillë, apo duhet bëhet direkt, meqense ka kërkuar Ministria e Financave? Ma mërmendja që kjo mos i ka një vendim edhe hierarkia shkon vendimi qeveritar, kaloj nuk kaloj në përkuvend, nuk shpresoj që mund ta ndalemi se së fundit buxhetet e komunave janë legje dhe ligji vjen pe qeverisë, po nëse vjen në kuvend un po flas tash individualisht, po mendoj si zëvendës kryesues, po edhe si asamblejës, jom pro çdo zgjidhje që na sjell te normaliteti, jom çdo zgjidhje e cila shkon të mirë të qytetarëve. Mësohem një herë ta paguim ne ashtu kështu i përfaqësojmë qytetarët, s'pari që ne si asamble dhe si qeveri të afrohemi nga qytetarëve dhe këtë kushtimisht themi këtë fazë tranzicioni ku nuk kemi arritur që këto të holla që janë të dedikuara për qytetarët në pikën e fundit, mos harrojmë se këto janë borxhe qytetarëve dhe individualisht edhe realisht janë borxhe edhe tona. Falenderojmë shumë për këtë inkadrim të drejtë për drejtë dhe për këtë sqarim që keni bërë sonte për shikuesit e televizionit spital. Faleminderit, ndoshta vetë edhe gjys rreshtit do ta shfrytëzoja pasi është fund viti, uroj gjithëve festat e fund vitit dhe shpresoj që nga katër komunat, posaçërisht në katër në komunën Veriore të Mitrovicës të kemi lajme të mira dhe të afrohemi, mendoj me çështje normale dhe me çështje të cilat veç i bring, po mendoj janë edhe shpresoj që këto festa do të kalojnë mirë edhe bëj apel që ashtu jemi të traumatizuar edhe bëj apel që në vend të hodhen të holla koti në fishek zjarë që të ndimon. Do shta është mirë që në komunën tonë veriore kemi një problem të madhë me helmimin e qeve, do shta njerës më mirë që të bojmë solidar që ato të holla që japim për fishek zjarë të japim për strehimin e qeve edhe të ndimot në solidaritet, ose ka nevoj edhe fëmive se dikun të japët në solidaritet se sa ato të shkojnë kotin dhe të djegën edhe të ruen fëmijët ose mos ke dame se kemi përvojë që nga fishek zjarë të pakontrolluara ka edhe dame tek fëmijët. Edhe një herë faleminderit dhe shpresoj që nga Mitrovica tash tutje do të kemi lajme normale, po dhe lajme që shkojnë në interes të qytetarëve. Faleminderit shumë urime.